Mbrëmjen e djeshme, unaza e qytetit të Korçës ka qenë në errësirë të plot, në një pjesë të saj duke vënë kështu në rrezik jetën e drejtuesve të automjeteve, por edhe të këmbësorëve. Të interesuar pranë ndërmarrjes së shërbimeve publike në bashkinë e Korçës, mësuam se mungesa e ndriçimit nuk ka ardhur për shkak të ndonjë defekti, por thjesht për shkak të mosngritjes së automatit. Mosndezjen e dritave nuk e vuri re askush nga personat apo institucionet përgjegjëse deri në mëngjes, kur është bërë edhe ngritja e automatit sipas të njëjtave burime, të cilat na siguruan se pasdita e sotme nuk do të shoqërohet me mungesën e ndriçimit. Siç shihet edhe nga pamjet, qarkullimi i automjeteve në këtë aks është bërë gjatë gjithë orëve të natës në errësirë të plot, ku i vetmi mjet ndriçues kanë qenë dritat e automjeteve.